Ministria Shëndetësisë e Republikës së Maqedonisë së Veriut informoi sot se në 24 orët e fundit janë regjistruar 26 raste të reja të të infektuarve me virusin Corona. Me këtë, numri i përgjithshëm i të infektuarve në Republikën e Maqedonisë së Veriut është 854 persona, ndërsa raste aktive janë 772. Si pas të dhonave të ministrisë, në klinikën e së mundjeve efektive në Shkup, kanë ndërruar jetë 4 persona. Pacienti nga shkupi 79 vjeqare, pacienti nga Velesi 68 vjeqar, pacienti nga Prilepi 67 vjeqar dhe një pacient nga shkupi 63 vjeqar. Në shtip si pas Ministris janë shëruar 3 pacient, me këtë numri të shëruarve është 24, dërsa i të vdekurve 38. Të infektuar e terrisi pas qyteteve janë, shkup 4, Kumanov 11, Prilep 3, Veles 2, Tetov 4, Koçant 1, probi shtip 1. Si pas qyteteve, numri përgjithë shumë i të infektuarve me virusin në korona është si vion. Shkup 316, Kumanov 211, Prilep 75, Dibër 29, Struk 23, Tetov 37, Veles 32, Shtip 27, Koçan 22, Manastir 9, Gostivar 8, Ohër 4, Gjevgjeli 4, Strumitz 2, Radovish 4, Kriva Palank 3, Kurshev 3, Kavadar 3, Probishtip 2. Në 24 orët e fundit janë bërë 330 teste. Në përmjet, Institutit të Shëndetit Publik 317, Fakultetit të Veterinaris 13, Avicena 9, Biotek 24 dhe Filipi 2, 71. Gjithsej deri më tani në vënd janë bërë 8.552 teste.